në këto muaj të për të vështirë të dimrit, ku di e dhe pritej që situata me Covid-in do të rëndohet, pra pandemija do të mërët një rrugë edhe më të vështirë, konstatohet për fatë keqë e njëta situat kaosi dhe mungese kontroli total nga anë e qeverisë, e cila ka zgjedhur qënë ditë e parat se pandemije, e deri sot ku shkojmë afërsisht drejt një vitit të përbadis me të, që të bëj propagandë në mënyrë të përdiqme, e të mos përbadet se me problemi. Shifrat janë kokforte. Dje ka pasur rreth 900 infektuar, për sakëci 879. Në kësaj situate, në vënd që ti përgjigjen me analizë shumë të imë të saj, nëzjerës është do shkaku, të shdo elementi që së funksionon, dhe rindërtimit totalisht të punës në teren, ju e keni parë dhe vazhdojnë që shikoni se si gënjen kërë ministrin nga mëgjezi dhe imdark, se si shkojnë tek muri një qëndër shtetësore që ka egzistuar e egziston për e kohësh, por këta i fusin një boj dhe rinë me shtatë kamerat e erë vëzë se si do të ashesin i publik e si do gënjen dë njarë. Shifrat janë të vërteta, janë realet situata është shumë e vështirë në Shqipëri. Procesi i ashtë i quaj të uri, nuk eksiston. Pra, vaksinimit Shqipëri nuk eksiston, nuk bëhe. Ky është fakt. Trasta e vaksinave, me 900 e ca vaksina, e cila ka dyjave gjusëm që vjenë vërdal, si që dini, ka degraduar tërësisht si proces, pasi, asë nuk ka doza vaksina shtë reja, prit e shqinqës si pas premtimeve zhurë më më dha të kreministri qiptarë se do të vinin në fillimin e javës të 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 dhe të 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 të